Ndihem shumë mirë këtu me këta çunat simpatik të vllaznisë. Shof që ka familiaritet. Dhe kje vetë si e kemi vlasnis, më ngohë vetëm Stema. Po vetëm ajo më ngohë Stema. Dhe gjopë, se s'bë dhe një prezentim të ftuarve tu nga i vënd, se s'do të qëllojsh në erë. Ftoj me njerë, Sajmir Koreshin, ndjes, deputet i PD-s. Sajmir, e disi, do të dhënë, ajo do në me boga stile këtë lapsus. Ka gjithë, se e regulloj më vonë. Tani, ma bë një minutin tëndë të parlamentit me futbolin. Hajde këtu kemo, hajde këtu kemo. Dhe gjoni me vëmëndje të gjithë. Duhet jetë edhe miu brënda dhe peshqit që ikin gjitha gjëre. Ate në qofë sëmë parlament thash që miu nga trojsh në përkëm spitalit e Lushnjës, për sportin duhet me marrë le minve për të stërvitur. Vazhdo. Ne jemi vetë mi ekip, që edhe kur ishim në superiore, bënim stërvitje mrapa portës, se nuk kemi terrene sportive. Bëhet fjalë për ekipin e Lushnjës. Për të Lushnjës. Le ta themi se është lojtar dhe tifozi Lushnjës. I traktori, ta themi se kam qefër të traktori. Duhet presim që të shiten domaten në gjes për t'i marrë leje sa të fshim dhe të fillojmë stërvitjen. Kjo ndodh sot në Lushnjë, kjo është realiteti lushnjar, kur të gjithë ish futbollistët kanë 17 vite dhe ata që kaluan 17 vite në atë ekip, sot gjenden përpara faktit se asnjë prej tyre nuk ka paguar sigurime shoqërore. Pra, inekzistent. Më bëm më global, dil ke sportin më politik, më kështu. Shko, në Lushnjë ka vetëm dy, duke nuk kemi as kinema, as gjithë, vetëm argëtim e sporti, ose ka qenë ku gjithë njerëzit shkonin me biçiklet, në Berat, në Durrës, Kavaj, largë. Kurse sot kemi vetëm dy, sport dhe politik, e zbeur sport dhe ka luar në plan të parë politike. Sami Koreshi në procesa shumik, Rato, deputeti Partisë Demokratike, e pas fish për theu parlament, e pikasëm se ka luajt futbol, po e, mos kujtoni se do si do, që unë i kam baruar La Sapienzën, ti themi që këto pjesë medali që si din këta? Pak. A, po modestim, rime modestim. Rime modestim. Ajde,